Dhe jemi rikthyer tani më në hapësirën e intervistës, ku do të ndalemi në zhvillimet që vinë nga rajoni, pikërisht nga Kosova. Me mua drejt për së drejti në lidhje me Skype, është analisti i çështjeve rajonale, Lulzim Veliu. Mirëmbrëma, faleminderit që ju bashkuat bisedës në Ora News. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Veliu, si keni parë zhvillimet në Kosovë? Kosova tani më është pajtuar që të zvogloj praninë policore në veri dhe të mbështesë mbajtjen e zgjedhjeve pas verës. Po, fillimisht shpresojmë që fjala e dhënë të mbahet dhe kemi zhvillime të reja në Kosovë, pasi që gjithë ajo që është zhvilluar deri më tani ka qenë shumë shqetësuese për Kosovën, por edhe për gjithë rajonin dhe me gjatë jemi duke me hapa shumë të ngadalë, mirë po të sigurt, po themi se do t'i kthehemi bisedimeve dhe drejt normalizimit të situatës në veriun e Kosovës e vjedhëmisht edhe në të gjithë rajonin e Balkanit përëndimuar, pasi që Rusia është e interesuar që me gjdo kusht të filloj edhe një konflikt të ri, ku do qoftë tjetër mësë mirë në Balkanin përëndimuar për të zvogluar interesin apo për të lodhë ma shumë bashkimin evropian me luftën pasi një kosisht edhe për të larguar vëmendjen edhe nga lufta në Ukrajinë. Mirë po, ne përshpesojmë që tani do kemi zhvillimet e tjera dhe në basë të kësaj që ka dëgjuam mbrëm nga takimi i Lajçakut me zërën të kryeministin Bislimi, por edhe deklaratën e sotme të kryeministit Kurti, po shpresojmë që tani më të marrim rrugën drejt normalizimit të situatës. Po, por megjithatë, ky vendim mendoni se duhet të ishte ndërmarr më herët dhe pse ka vendosur pikërisht qeveria Kurti në këto momente? Apo e shihni si eskalim të situatës dhe kjo është ajo se çfarë ndërkombëtarët kanë kërkuar? Po, gjithsesi është kjo është kërkuar nga ndërkombëtarët dhe mendoj që në këtë pikë Kosova është evoluar shumë, nuk është dashur që të sjellim situatën deri në këtë gjendje çfarë është momentalisht. Mirë po, vendimet kanë qenë të qeverisë, vendimet kanë qenë të kryeministrit dhe si të tilla janë mbajtur deri në ditën e sotit. Dhe çka themi tani, jemi kthyer prapë në pozicionin që ishte, do të thonë është një kohë e humbur kot. Ne sikur nuk po për llogarisim se interes i joni, fillimisht i Kosovës, por mendoj që intereset dhe i Serbisë dhe i gjithë Balkanit është zgjidhja e këtij problemi dhe arritja një marrëveshje përfundimtare. Unë kam pasur shumë shpresë se një marrëveshje përfundimtare do ta kemi gjatë mandatit të presidentit Biden, pra ne po i afrohemi fundit mandatit tina, në vitin e ardhshëm kemi zgjedhjet në Amerikë dhe nuk e dim se çka pas Bidenit. Por me gjitha të, a mendoni se kanë ndikuar ato masat të ndërmara që tani më i dim ndaj Kosovës nga ana e BE-s dhe Amerikës, pra duke pasur parasysh këtë vendim të mirë pritur dhe të kërkuar nga vetë ndërkombëtarët, kanë ndikuar në mendimin tuaj deri diku? Po gjithsesi se kanë ndikuar, jo vetëm këto masa, mirë po edhe edhe kërcimet që jenë bërë edhe nga bashkimi Europian se masat e tila në qofë se nuk shkën drejt normalizimit do të ashpërsohën dhe do vëhën masat e tira. Dhe pastaj unë me ndaj se një ndikim bukur të mirë në këtë fazë kanë pasur edhe videot e fundit, video indizimet e fundit që kanë dalur pra grupit parlamentar apo kudheqës grupit parlamentar dhe vizit vëdhën dhe nëtësje, dhe me sa duket, kjo ka bërë që pozicioni këtyre të jetë më i dopsuar. Unë para pak ditës dhe gjova se një deputet i shumicës, pra i dhe vizit vëdhën dhe nëtësje, ta se mua nuk me përfaqësën kryesusja e grupit parlamentar. Dhe janë disa elementit që mendoj se kanë ndikuar që se kemi një dorëzim apo një këtim brapa të Kurdit, që unë mendoj se është i mirë pritur dhe i mirë se ardhë, pasi rrugë dalje tjetër nuk ka. E vetëja rrugë dalje është negocimi dhe në arritjen e marrëveshjes përfundimtare, por edhe koordinimi i çdo hershëm me bashkësinë ndërkombëtare e sidomos me partnerët tanë strategjikë të Bashkuara të Amerikës.
Megjithatë, këto qëndrime dhe vendime të Kosovës, a i përmirësojnë ndoshta marrëdhëniet me ndërkombëtarët? Në analizat përbashkëta shpesh kemi thënë ndoshta ato lloj zbehje që mund të jetë bërë me marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e shihni këtë lloj ndryshimi? Po, kjo është vetëm një hap shumë i vogël, dhe mendoj se përmirësimi apo arritja në marrëdhënie me partnerët tanë e don kohën e saj. Dhe për këtë arsye ne duhet edhe të jemi të kujdesshëm. Sikur vazhdojmë me veprimet e tilla, nuk e dim se çfarë do të kishte ndodhur. Ndoshta do të kishte ardhur momenti që edhe deri te ndryshimi i qeverisë që në këtë moment nuk është më mira e mundur. Domthonë ne nuk duhet të humbasim këtu në asnjë moment, duhet që gjithë kohën t'ja kushtojmë negociatave në mënyrë që të arrijë një marrëveshje, se arritja një marrëveshje jo vetëm që ne hjek qafe gjithmonë atë telashën serbi, por edhe hap rrugën për zhvillim ekonomik, hap rrugën për përparim në negociata drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, por edhe në Aleancën Ushtarake të NATO-s. Dhe në fakt, deklarata apo qëndrimi i Zotit Kurti ka qenë pikërisht duke thënë se dakordimi mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian për pikat që synojnë të shtensionojnë situatën në veri të vendit do të ndihmojnë në përforcimin e fokusit dhe vendosjen e barazisë midis palëve. Ndërsa një tjetër qëndrim është mbajtur nga presidenti Vučić, i cili është shprehur se po kërkohen arsye për të fajsuar Serbinë. Si e shihni, jo vetëm qëndrimin e Zotit Kurti, por nga ana tjetër, a i friksohet ndoshta Vučić duke bërë këtë lloj deklarate? Po ja, kjo është një lloj ping-pongi që bëhet mes këtyre dyre udhëheqësve. Unë edhe në intervistën e kaluar kam thënë se me sa duket Kurti dhe Vučić kanë pasur një marrëveshje në mesveti, marrëveshje për të mos marrur vesh asnjëherë. Dhe tani e luajnë lojën e ping-pongut vetëm për konsum të brendshëm. Por çfarë interesi do të kishte kjo lloj mos marrëveshje që ju thoni me njëri tjetrin? Po kjo lloj mos marrëveshje sikur po mos marrëveshje domthonë është se këtu kemi të bëjmë me politika shumë populiste nga të dyja palët. Dhe gjithmonë pozicionimin e fortit kundrejt negociatave apo kundrejt Serbisë nga Kosova apo edhe Serbisë nga kundrejt Kosovës, atyre ju sjell, ju është shfrytëzohet për konsum të brendshëm dhe mendohet se ju sjell një numër të madh të votash. Pra gjitha kjo është bërë për atë arsye. Unë mendoj se gjërat e tilla ne nuk duhet të merremi tani. Tani është momenti që në çdo mënyrë të kontribuojmë dhe të shfrytëzojmë gjithçka që është e mundur për arritjen e një marrëveshje përfundimtare. Se jemi peng i marrëveshjes me të gjitha aspektet, dhe domosdoshmë aspektin ekonomik, se dihet që Kosova nuk qëndron, ku me di ca, domosdoshmë nuk kemi kush e di çfarë situata ekonomike, thua se me 80% të konsumit ditor e importojmë nga vendet e ndryshme e në sasi të modhen edhe nga vetë Serbia. Interesi juaj është pra që të arrijë marrëveshje, krijohet qetësi dhe stabilitet në rajon, të ftohen investitorët, të jetë mundësia investimeve nga jashtë, edhe vetë mërgata e Kosovës heziton për të investuar, edhe më të flasim më për të tjere. Pastaj, edhe një gjithë duhet logarisim se Kosovë është vetëm 1.8 milion, më pak se 2 milion, pastaj gjitha vendet bashku në rajonin e Ballkanit Perëndimor shkojnë të 10 milion, që llogaritë tregu i vogël, pra. Dhe është mundësi shumë e vështirë për arritjen e investitorëve të mëdhaj. Pastaj edhe destabilizimi dhe situata jo e qetë i largon edhe më tepër investitorët dhe e bën pamundur, pra, se zhvillimi i vendit mund të bëhet vetëm me investime që mund vinë nga jashtë. Dhe nga ana tjetër, si është parë vëmendja për Ballkanin Perëndimor dhe kryesisht për Kosovën në samitin e NATO-s që është mbajtur? Si i keni parë ju ndoshta mesazhet që mund të jenë përcjellë nëpërmjet vëmendjes që ju është dhënë? Po, unë mendoj se kësaj radhe është përmendur Ballkani Perëndimor dhe ka qenë e pamundur të anashkalohet komplet Ballkani Perëndimor. Mirë, po mendoj se
vetë pozicionimi jo i qartë dhe, jo i drejtë i kryeministit të Kosovës dhe i qeverisë të Kosovës, por edhe prishja e marrëdhënieve në një farë mënyrë me faktorin ndërkombëtar kanë ndikuar që Kosova të mos jetë temë e samitit të NATO-s. Mendoj se një shtytje të mirë në këtë samit e bëri kryeministri shqiptar Edi Rama gjatë një interviste që e kishte atë në vendin atje ku mbajt samiti, dhe është përmendur dhe është llogaritur si kanosje e rrezikut, pra dhe mundësia që shumë e lehtë për eskalimin e situatës. Pra e shihni për më edhe deklaratën e Peterzenit, i cili tha se do të atakoj edhe presidentin serb Vučić. Në çdo forum, në çdo vend ku është mundësia të bisedohet për situatën, është diçka e mirë, se duke folur mund të zgjidhen problemet. Në çfarë ato mbahen edhe nuk dalin në tavolina, nuk ka zgjedhje dhe vazhdojnë në situatat në të cilat edhe jemi. Po, dhe unë do doja që ti kapim të dyja temat, qoftë edhe gatishmëria e Stoltenberg për të takuar Vučić, por edhe qëndrimin e Zotit Rama, por përpara se të kaloj te këto dy pika, do doja ti rikthesha edhe një herë në fakt zgjedhjeve që pritet mbajnë në vjerë sekondër është bërë me dije nga Zoti Kurti. Mendoni se nëse këto zgjedhje që do të mbahen, do të ketë sërish bojkot nga ana e serbëve, si shihet, duke pasur parasysh zhvillimet që kanë ardhur përgjatë këtyre muajve? Po, zhvillimet e këtyre muajve duke filluar, sidomos duke filluar nga vjeshta e vitit kaluar, ka qenë situatë shumë e rrezikuar, shumë e tensionuar dhe me telashe të një pasnjëshme që nuk kanë të ndalur edhe deri më tani. Interes gjithmonë i servisë i presidentit Vučić, por edhe i Rusisë që të mbaj atë zonë, atë territor nën presion dhe në çdo mënyrë të ketë të lashe probleme. Mirë po, unë mendoj se përderisa kryeministri Kurti edhe qeveria e Kosovës është akorduar për tërheqjen e një pjesë të policisë që shkon deri në 25% për rreth institucionit të komunave, pastaj edhe dakordimi me ta që të mbajmë zgjedhjet e lira në vjeshtën e këtij viti, atëherë obligimi i tyre mbetet që të bëjnë presion mbi presidentin serb Vučić që edhe serbët në çdo mënyrë të jenë pjesë e zgjedhjeve. Nuk mund të presim në pafundësi vullnetin e tyre. Pra, në këtë rast duhet presioni i ndërkombëtarëve, se qeveria e Kosovës dhe kryeministri nuk kanë mundësi të bëjnë asgjë më shumë. Edhe sikundër thash, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka shprehur gatishmërinë për t'u takuar me presidentin Vučić, ku ky i fundit në fakt një javë më parë tha se do të kërkoj takim me zotin Stoltenberg pas samitit të NATO-s. Nga çfarë friksohet zoti Vučić? A ndoshta e shqetëson që Kosova do të pranonte, do të kishte një lloj dakordësie me BE-n, se flasim për një kërkesë që është bërë një javë më parë dhe vetëm ditën e djeshme është bërë me dije pikat që Kosova ka vendosur të bjerit dakord? Po, mund të them lirish se Serbia në këtë drejtim, apo politikisht, diplomacia sërbë punën shumë largë më shumë dhe se diplomacia kosovare. Bile përpatin shumë të keqë periudën e fundit, mund të them se kemi një diplomaci shumë të dobë dhe Kosova nuk njehe asë edhe një rast që ka të kemi pasur diplomacime të dotë se tani. Dhe ndërsa, taj për këtë kësaj pjesë, presidenti serb Vučić është interesuar që të takohet dhe si çdo herë të viktimizohet para tyre se me çfarë presioni po bëjnë shqiptarët kundrejt pakicës serbe në atë pjesë të teritorit. Pra, unë mendoj se e gjitha e çfarë ai mund të thotë është vetëm kemi të bëjmë me presionin e popullatës shqiptare kundrejt pakicës serbe. Të gjithë e dinë se nuk qëndron dhe nuk është e vërtetë. Pastaj një hall tjetër e ka shumë të madhe që mos të diskutohen ndonjëherë dhe mundësia që Kosova të jetë pjesë e aleantës. Mirë, por në atë pikë jemi shumë larg si vend, pra duhet kryer detyrat e shtëpisë për çka kemi bërë shumë pak deri më tani, e sidomos tani me këto akrobacionit politike që janë bërë muajve të fundit, sikur edhe ju kemi larguar asaj.
Po, dhe një pyetje të fundit, ju përmendët më herët zotin Rama dhe qëndrimin e tij apo takimet që ka zhvilluar në samitin e NATO-s me lider të vendeve anëtare të NATO-s, ku fokus ka qenë situata e veriut Kosovës. Si e shihni qëndrimin e zotit Rama edhe pas zhvillimeve që kanë pasur marrëdhënia e zotit Rama dhe zotit Kurtit, që tani më dimë dhe i kemi trajtuar. Avion të tentoj të mbështes Kosovën, si lexohet qëndrimi i tij? Po, gjithsesi që Rama tenton dhe si pas versimit tim. Apo është një lloj protagonizmi që zoti Rama është duke bërë? Gjithpasaj që ne e shohim çdo ditë në çdo institucion, në çdo vend ku ka mundësi, qeveria shqiptare, e kryesisht kryeministri Edi Rama është munduar dhe ka bërë përpjekjen e ti për ta ndihmuar procesin dhe për ta ndihmuar edhe Kosovën në këtë drejtim. Ai shumë para pata rastin para disa ditësh të dëgjoj një intervistë të tij që kishte pas vizitës së ish-presidentit amerikan Bill Clinton në Tiranë dhe e sqaroi shumë mirë një ngjarje të vërtet një kohë jo shumë të largët që kemi përjetuar edhe ne, pra për kur i presidentit Arafat është ofruar një marrëveshje shumë e mirë për vendin e tyre, të cilën ai e ka refuzuar, dhe ne e shohim që sot edhe pas 25 vitesh marrëveshje të dytë nuk ka arritur Palestina dhe e kemi me të lashët të njëta. Domethënë te Rama shihet qartë friga se për momentin Kosova ka një marrëveshje shumë të mirë në tavolinë për të cilën është dakorduar edhe vetë kryeministri i Kosovës pra në marrëveshjen e Ohrit, dhe e ka frikën se me veprimet e fundit mos po e largojmë këtë mundësi nga tavolina. Dhe e gjitha është ajo që e ka shtyr atë të jetë shumë më aktiv në politikën ndërkombëtare, pra për të shtyr Kosovën që mos largohet negociata, që të ketë marrëdhënie të mirë me ndërkombëtarët, të mos bëj veprimet e që janë bërë deri më tani dhe të arrijnë deri te marrëveshja, se interesi të gjithëve është, pra e thash edhe më herët, jo vetëm Kosovës së Serbisë, por edhe i gjithë rajonit është arritja e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Qartë, zoti Veliu, unë ju falenderoj që gjetët kohën për zhvilluar këtë bisedë së bashku, ishte kënaqësi. Kënaqësia është imja, natën e mirë.